Esselamu alaikum wa rahmetullah. Jam e lumtur që po jetojmë edhe këtë muaj Ramazani dhe uroj që kjo përshëndetje t'ju arrijë në gjendjen më të afërt me Allahun. Në këtë muaj të begat, koha fiton një rëndësi më të veçantë, duke na ftuar që t'i kushtojmë shumë më shumë vëmendje zemrës. Profeti Muhammed, paqja qof mbi të, ka thënë se në trupin e njerëzit është një copë mishi. Nëse rregullohet ajo, rregullohet i gjithë trupi. E nëse prishet ajo, prishet i gjithë trupi. Dhe ajo është pikërisht zemra. Nëse zemra mbushet me devotshmëri dhe besim, i gjithë trupi vetvetiu pasqyron besim dhe adhurim. Mendja, gjymtyrët dhe i gjithë qenia jon sinkronizohet për t'i dhënë jetë asaj që zemra kërkon. Nëse ne duam që zemra jon të jetë froni dashurisë Allahut, atëherë do ta kërkojmë atë në çdo frymëmarrje. Besimi njeriut nuk mund të drejtohet dhe të regulohet vetëm se duke drejtuar dhe regulluar më par zemrën e ti. Thot Allahu në Kur'an, ditën kur askujt nuk do t'i bëj dobi, as pasuria, as fëmia, përveç ati që vjen me zemrë të pastër. Por një veçori e zemrës është se ndryshon gjendje shumë shpejt. Thën me fjalët e profetit Muhammed a.s. si një pendë që e fryn era në shkretë tirë. Prandaj ai, profeti Muhammed a.s. lutej në këtë mënyrë. O Allah, ti që i rotullon zemrat, ma përqëndro zemrën time në fenë tënde. O Zoti im, kërkoj të më japësh një zemër të pastër. Gjoja e parë që na vjen në mendje kur përmendet pastërtia e zemrës, është pastërtia nga ndjenjat negative që mund të ketë njeriu si smira, urrejtja, kopracia, mendjemasia, vetpëlqimi e të tjerë. Besimtari duhet të përpiqet që ta pastroj zemrën nga të gjitha ndjenjat të tilla, sepse ato nuk mund të qëndrojnë në të njëjtën enë me besimin. Por, nëse i drejtohemi Allahut me lutje të sinqerta, nuk ka gjë që nuk bëhet. Mjafton që ne të duam ta përmirësojmë veten dhe vazhdimisht të përpiqemi për këtë. Në Kur'an na thuhet se zemrat që të sohen me përmendjen e Allahut. Prandaj, në çdo kohë, por sidomos në këtë muaj të begat, le të jemi më shumë të vëmendshëm, të përkushtohemi më shumë në adhurim dhe të lutemi. Të lutemi sepse Allahu është ai që i përgjigjet lutjeve dhe në ditën e gjykimit ai do të shohë zemrat tona.